politikanë të Shqipërisë, liqëbënës të ligjeve shqiptare. Vereni dorën dhe mendoni për popullin tuaj, jo vetëm për dyert e vilave tuaja, jo vetëm për benefitet që ju ka dhënë kjo politikë dhe i merrni nga taksat tona. Ju falenderoj të gjithve që më dëgjuat dhe shpresoj që pushtetarët tanë të që dëgjojnë zërin e popullit të tyre, të bive të këti populli. Faleminderit. Shokrin Zorov, thuaj babi tatë që mos në i prish të pijat. Ne këna nuk këna artë këtu. Që, s'këna shpi tjetër, vëtëm këtë. Dhe në u prish një. Dhe pastaj, që të kena? S'kena mo. Edhe, ne jena... Në gjithë banorët, të kena ndë një problem. Banorën e shtetë shkën ardhë këtë këtu. Përshëndetje, unë do të filloj atje ku sot fillohet. Gëzhuar pa marësin Kosovë. Gëzhuar! E ndërsa ju festoni sot, ne protestojmë të sot. Jo nga Serbi, jo për Serbin, jo për Grekun, as për Italionin, pa për shtetin Shqiptari cili në dhunon gjithë ditë. Edhe për protesta që i bëjmë të ligjme. Jeni të pa ligjmë, thotë edhe në protesta, në thrasin edhe në bëjmë presion në komisariate. Ne jemi të ligjshëm. E gjatë kësaj kohet, ju po lëshem një shpia. Shpia ime për fatin e mirë sot që ndronë kula atje në Katund edhe sot. A djek dy herë nga Turku edhe një herë nga Serbi e sa të pashtaptoni. A mos së dërë pëpë në kam. Ata nuk e dim se ku janë. Ata janë në turpin e historisë të tyre. Ne kërkojmë vetëm të drejten tonë. Gjatë kësaj kohet, unë kam filluar të besoj. Mirë robi, po zoti, ku është zoti? Ku janë ata që përfaqësojnë zotin në tokë? Ku janë ata që në thrasin edhe më burën me ne, se kemi kash besimtare, kash patriota, kash njerës që në ndjekin mrapa? E ndërsa bëjnë parat në rrugët e Parisit, këto nuk e një gjatë zoni. Do të falenderoj vetëm Patër Flavin, i cili ka qenë me ne disa herë edhe disa momente. Të tjerët kanë heshtë, e heshtja, që populli dikur thoshte heshtja flori. Jo, zotri, heshtja vdekje, heshtja është turp, heshtja është të mos ngrihesh kokën kur, heshtja është të vdesish. Heshtja të shtrihesh për balë pushtetit. Heshtja është të marrish e të hasht turpin me buk e të mos t'i dalish për zot vetit. Jo, ne nuk do të heshtim. Ne do të qëndrojmë. Sa do t'jetë qëndresa jonë? Do t'jetë e lirë sa liria jonë. Qëndresa jonë do t'jetë liri. E të tjerat, apartamentet, palatet, të këta i përkasin të kalumës. E dira ma dje me kësa përgjigje. Ku përshori të banorë, zotë e dirama? Po e nëzirë një rrugë të madhe. Ne tha do të japim shtepi të re. Unë e kam shtepin. Këta banorë e kanë shtepin. Paskuçani i ka shtepin. Babroja i ka shtepin. Lapraka i ka shtepin. Kodra Prishti i ka shtepin. Rruga 5 maj i ka shtepin. Ju do njeni palate, ja për ne. Ju do njeni palate pa ato firma që marin 75.000 metra katër.